Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Trupi juaj do ju falenderoj nëse konsumoni qdo dit një lug nga kjo përzirje. Kurat naturale janë ato që kanë më shumë prioritet në ditët e sotme. Ju mund të kuroni shumë probleme pa që nevoja të argjoni shumë para dhe mbi të gjitha pas një efekt ansor. Sot ne do ju të regojmë për një nga recetat shumë të përdorura, që mund të bëjnë shumë për shëndetin tuaj. E vetë me gjë që ju duhet të bëni, është të kombinoni vajnë e ullirit me një luk gjelle, lëng limoni dhe më pas të konsumoni. Mos arroni atë të shprejnë që thot, se gjërat e thjeshta janë ato më të mirat. Përzirja e këtyre dy ingredientëve që ne të gjithë i kemi në kuzhinën ton, është përgjigja më e mirë për shumë së mundje. Por për qëfar ju nevojitet, kjo kur mjekësore eksore naturale. Për flok, lëkur dhe thojnë të fort dhe të shëndechëm. Ju mund të pini një luk me vajë liri dhe lëng limoni, dhe kjo do të undimoj shumë në rritin e flokove dhe shëndetin e lëkurës. Përsa i përket thojnëve, ju mund të aplikoni për në zonën e tyre, për 10 minuta në mbrëmje. Shumë e mirë për të kryuar balancën në mëlqi. Me një lukë nga përzirja e vajtë të ullirit me limonin, ju mund të kryoni balancë në mëlqi. Shpëtoni nga reumatisma dhe dimbit artikulare. Kur zdioni në mëngjes, andini të lodhur dhe pa energji, nëse përgjigja juaj është po, a të herjini në vëndin e duhur për të zbuluar së të sitar njës një ditën me më shumë gjallëri, sekreti që ndron të kështrydhja një limoni dhe të apërzeni me një luk gjele me vaju liri dhe të apini këtë përzire regullisht, nuk do të ishni do të dorë prej saj, kjo është e sikur. Kombinimi i duhur i vaj të ullir dhe limonit do të pastroj organizmin tuaj nga të gjitha toksinat të dëmshme. Në mëngjes të të ndini të rifreskuar dhe plot të energji. Kjo formul magjike është përdor në mbar botën që në lashtë të si. Qytetërime të shumë të abesoni se kjo përzirje dhe aftësi të këtyre dy produkteve për të shërua njësër probleme shëndetsore. Të gjithë e dim që vaj u lirit është gurë themeli djetës me zdetare. Vaj u lirit ofron atësi dhe indyrore që na mundësojmë të luftojmë kolesterolin e keqë. Për më tepër, a i është një instrumenti fort për të larguar toksinat nga organismi. Jo më kotë, greke dhe romakët e lashtë, e thë rrisnin vaj në ullirit, lëngu i artë. Vaj ullirit duhet të jetë pjesë do me thënë se ushimit të përdiqëm. Kur vjen punat e klimoni, na duhet të pranojmë që a i është një nga frutat më të shëndechme. Limoni është imbushur me element të shëndechëm, vitamina dhe antioksidant. Kur përzien së bashku këta dy përbërës, ato transformohen në një lëngë me fuqi të jarës që mund të trajtoj dhe të parandaloj problemet të tila. Shmanë konstipacionin Ekspertë të thonë që nëse kombinoni vanjë u lirit me lëngën e limonit, do të përfitoni një lubrifikant natural që do të zbus mukusin tretës dhe të aktivizoi funksionet e mëlqis dhe fshikzës. Kjo kur ka qëtë jeshtë për shumë efikase mbron organizmin, duke aktivizuar antioksidantët që largojnë toksinat, pastrojnë trupin dhe kujdesen për të. Të gjitha këtë proces aktivizoi në tretjen dhe së mbrapsin substancat e këqia nga trupi, mbron nga së mundet kardiovaskulare, Të gjithë e dim që vaju lirit është imbushur me acidi indyrore, që janë shumë të rëndësishme për t'i dhënë shtys pozitive të gjitha organeve dhe për të larguar kolesterolin e keqë. Vaju lirit dhe limoni kanë gjithashtu fuqit të par numër të ashëruese, të cilat shërbin më së miri kundër së mundjeve kardiovaskulare. Lufton reumatismën, Ky kombinimi fuqishëm ka veti anti-inflamatore. Nëse konsumoni këtë lëngë gjdo ditë në mëngjes, me stomakun bosh, do të zbus një dhimbje të kyqeve. Ekulibron funksionet e fshikëzës, së mëlqis dhe të mthit. Ekspertë të thonë që nëse e konsumoni këtë përzirë në mëngjes, do të shmang një krimin e gurëve në të mth. Përpichu një të pini vaj u limon dhe ujë, për se të hani mëngjes, dhe në këtë mënur dhe të pastroni fshikë zën e tëmthit, mëlqin dhe veshkat. Prej shumë vitesh, njërzit e kanë përdoru kurë naturale me vaj u dhiri dhe limon në të mirë të shëndetit dhe trupit. Kjo kur që konsumohet të sëmë në mëngjes, është një alternativ shumë e mirë për të pasur një shëndet optimal. Mjafton të shtrydhë një limon dhe të apërzdini, me një lukë gjelle me vaj u liri dhe tapinje regullisht, përfitimet e kurës me vaj u liri dhe limon për shëndetin, detoksifikimi i trupit, përzirja me zvaj të u liri dhe limonit është ideale për të pastruar të gjithë trupin. Këllëng duhet konsumuar për para ngrënje së mëngjesit që të funksionoj në mënur perfekte, mbrojtje për zemrën, Si pas informacioneve, vaj u lirit është i pasur me acide indyrore që reaktivizon qarkullimin e brëndshëm duke eliminuar kolesterolin e keq. Vaj u lirit largon inflamacionin dhe e pajis trupin me vitamina. Kundër kolesterolit, vaj u lirit me limon është një kur naturale për të ullur nivellet e larta të kolesterolit në gjak problemet me reumatizmën. Sekreti i suksesit të kësaj kure kundër reumatizmës që ndronë të këvlera kundër inflamacionit. Nëse e pini këtë regullisht me stomak bosh, do të përjetoni më pak dhimbje të kyqeve. Jo më kotë kjo kur njët si lëngu i artë. Kundër konstipacionit, pa ju lirit ka efekt laksativ sidomos do konsumohet me stomak bosh. Kjo kur naturale zidh problemin e konstipacionit. Për shëndetin e mëlqis, kur organismin bushet me toksina, falë ushqyri së keqe, në ndimjën vaj u lirit me lungun e limonit. Intoksimi organismit dikon ndjeshëm në shëndetin dhe funksionin e mëlqis. Si pas të dhënave, duke e konsumuar Lëngu në limonit dhe vaj e ullirit në, në mënyrë të regut, do të përmirësoni shëndetin e mëlqis. Lëngu i limonit me vaj ulliri kërrekomandojt për problemet me tretjen, aciditetin në stomak dhe shumë të tjerë. Ky lëng ka efekt që të sues për problemet me stomakun, sidomos kër konsumohet peso. Lukura, flokët dhe thonjë, vaj ullirit me lëngu e limonit është një kur ideale për njërzit, që kanë thojnë të brisht, akne dhe që regullimet të pehashit të, të lëkurës. Ky lëngë është i pasur me antioksidant, që luftojnë shenjat e moshës, rudhat dhe njollat në lëkur, vaj u dhirit dhe lëngu i limonit, gjithashtu nga rekomandohen për të trajtuar, zbokti në flok, duke e masajuar para larjes. Gjithashtu kjo kur në në pastrimi dhe rikuperimin e fityrës të dëmtuar nga aknet, djelja po faktor të tjerë. Vajë lirët funksionon si një zbutës natural, duke i lën pore tuaja të pastra. është i këshiluashën për fityra delikate. Lungë i limonit është një lach natural që në në mbyllën e shenjave që shkaktojnë aknet. Ju duhen dy lukë gjele me vajë liri dhe dy lukë gjele me lëngë limoni. Për të përgatitur këtë kur, gjura e lukurës tuaj do të jetë më e bardë dhe më e ndryquar, përshkak se limoni do të siguroj një pastrim të thell të saj. Kombinoni dy përbërstit në njën të vogël të i trazojni mirë, aplikoni në fitur të pastër dhe në qafë duke shmangur zonën për shtësyve. Lërëni të veproj për të pak të 20 minuta. Përgjatë kësaj kohë, siguroni të vendos një peshqirë rreth qafës për të evituar ndotin e robave. Më pas, lani fiturë mu i të ngro dhe thani me kujdes me një peshqirë të butë, në pas të aplikoni kremi tuaj të përdiqëm hidratues. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, Nësi keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e patë videon tonë. shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.